Hapja e dosjeve do të kaloj përmes ngritjes së një institucioni të besueshëm bazuar në modelin gjerman të trajtimit të dosjeve. Kështu u shpreh ministri me qenie sociale Rion Veliaj nga tryeza organizuar mbi të drejtën e informimit për dosjet e sigurimit të shtetit, duke theksuar se ka ardhur koha të përballemi me të kaluarën. Qeveria shqiptare është vendosur të respektojë praktikat më të mira në ngritjen e një procesi dhe një institucioni me integritet profesional dhe politik që do të ndërmarrë punën e vështirë dhe komplekse të mbledhjes, të ruajtjes dhe të përpunimit të gjithë dokumentit arkivor që ka të bëjë me përballjen dhe të shkuarën komuniste të vendit tonë. Ajo që ne propozojmë është ngritja një institucioni të besueshëm, të drejtuar nga figurat më të respektuara në vend, që gëzojnë konsensusin më të gjerë të mundshëm në bashkëpunim me partnerët tanë gjerman dhe të vendeve tjera që do të mund të ofronin një ekspertizë të vlefshme në arkivimin dhe trajtimin profesional të këtij materiali. I pranishëm në këtë tryezë, ambasadori gjerman në vendin tonë Helmut Hoffmann kërkoi shkuarjen e këtij procesi deri në fund. Doja të thoja sërisht se gjithkush duhet të jetë i vetëdijshëm se ky është një proces i vështirë, por i shëndetshëm për t'u angazhuar në të. Kur unë them është e vështirë dhe e hidhur, kjo është thelbi së vërtetës. Gjëra të tilla do të ndodhin, po kjo nuk duhet t'ju ndali për të zbuluar të vërtetën. Ne jemi këtu për t'ju ofruar këshillim, por është një debat që duhet të zhvillohet mes shqiptarëve. Adoptimi modeli gjerman për hapjen e dosjeve në vendin tonë nuk kupton ngritjen e një agjencie profesionale ku të sigurohen së pari objektet arkivore, të siguroj akses njerëzve për të hyrë dhe lexuar në këto dosje, por bazuar në rregulla të forta që duan respektuar, si dhe këto dosje të vijnë në dispozicion të studuesve dhe medias, por me bazë rregullat e forta me qëllim shmangjen e abuzimeve në përdorim të materialeve që këto dosje përmbajnë.